Për shëndetje miq të dashur, mirë se vini në këtë hapësirë aktualiteti. Do të flasim së bashku për të gjitha mesazhet që Blinken dha në Tiranë, mesazhe shumë të rëndësishme që lidhen me geopolitikën, që lidhen me rajonin, mesazhe për Kosovën, por edhe për Shqipërinë. Me mua në studio Ardian Elezi, analist, mirë se vjen Ardian. Faleminderit nderuar për ftesën. Siç e tham, do të takohemi sërish pasi Blinken pa diskutim në agjendën e tij do të ketë mesazhe të rëndësishme, një vizitë që zgjati plot 8 orë, dha mesazhet e tij sigurisht dhe la dhe shumë pikpyetje, le të themi, për sa i përket edhe politik bërjes brënda në teritorin e Shqipëris. Me gjitha të doja të anisja me një deklarat e cila në fakt është për Kosovën, e nisim fillimisht me çështjen e sigurisë, e nisim me rajonin, e nisim me Kosovën, kemi një deklarat të Blinken dhe më pas kemi dhe një deklarat të Ramës, por ndjekim në fillim Blinken, më pas Ramën dhe diskutojmë në studio. Kur nisa të punoja në Departament të Shtetit dhe në Shtëpinë e Bardhë, tashmë më vjen keq ta poj, po rreth 30 vite më parë, çështja, sfida që ishte nga fillimi deri në fund dhe kjo ishte gjithë administratës së presidentit Clinton, ishte Ballkani. Rajoni i Ballkanit fillimisht ishte Bosnia-Hercegovina, më pas Kosova. Kështu që shumë prej nesh kanë një histori që shkon thellë dhe që është e gjatë. Dhe kush më shumë se sa presidenti i Shtetit të Bashkuar, presidenti Biden, dhe ju e dini këtë shumë mirë. Kështu që jemi vërtet persona të cilët kemi këtë nocion që nuk mund të shkojmë mbrapa në të ardhmen, nuk mund të kemi një ripërsëritje të asaj që kanë qarë, të asaj që kemi parë dhe që atë që të jetë shumë njerëz kanë përjetuar në vitet 1990. Për këtë arsye jemi të angazhuar që të mbështesim të gjitha përpjekjet për të çuar përpara integrimin e vendeve të Ballkanit Perëndimor me njëri tjetrin dhe me Europën. Për sa i takon Kosovës dhe Serbisë më në mënyrë specifike, dialogu i lehtësuar nga BE-ja është i duhur dhe madje shtekur i vetëm i duhur dhe ne jemi të angazhuar të bëjmë gjithçka që duhet. Pra, mesazhi është i qartë, nuk do ta lejojmë që në Kosovë të ndodhi po një gjë që ndodhi shumë vite më parë, ai e tha shumë qartë, pra që ka qenë pjesë e departamentit të Clintonit dhe shpunuar gjatë pra për të arritur tek pavarësia e Kosovës, që do të thotë që nuk do të ketë një kthim mbrapa. Në fakt një mesazh deri diku qetësues, le të themi Ardian, për sa i përket faktit nëse do të ketë sërish një luftë dhe nëse do të nisi kjo luftë nga Kosova. Jo, është në një farë mënyrë edhe shqetësimi amerikan për këtë realitet vetën gjeopolitik, sepse Kosova u dëshmua tashmë që është produkti i gjithë përpjekjeve të shtetit amerikan, ndan edhe vetë zoti Blinken, si në mbusje administratës presidentit Clinton, dëshmoi që ka një histori të hershme, fjalë të historisë në kohë për kësë njojnë e situatës për Kosovën dhe që konkludua me pavarësinë e saj dhe a i deklaroj që ne nuk do të lamë që të kemi të këthemi pas. Këtë një këthim pas dhe orientoj për zgjidhjen e problematikës me Kosovë dhe marrëdhëniet e saj me Serbinë që ishte danë është i shtekt vetëm me fjalë. Po, është dialogu, shtegu i vetëm. Është dialogu i lecuar për mes BE-s i cila monitorhort për hirtë vërtetës edhe nga SHBA-ja ku e cila asiston. Asiston dhe nuk do të lëj që të rrëshqasë këj proces të lijet rastësis apo mungeses kontrolit apo papërgjithshmërisë liderve. Ku do të qofshin? Do të qofshin në Serbi, po gjithë Ballkani Perëndimor është pjesë e shqetësimit të Departamentit Shtetit dhe si e tillë dëshmoj për perspektivën e integruesit të vendet Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian dhe ndihmën dhe suportin që vetë SHBA-ja do japë këtyre vendeve. Dhe më konkretisht për Kosovën foli shumë qartë, sepse edhe vizita e tij është e karakterit si shtat i karakterit gjeopolitik për çështjet e sigurisë dhe stabilitetit, ku më shumë të interesojnë stabilitetin, qasja e SHBA-s
të kohë është qasje stabile dhe u zgjodh pikërisht edhe Shqipëria për këtë vizit të pritur, faktisht, në sensin asaj që një përfaqësuesi i Departamentit të Shtetit, në figurë numër 2 e qeverisë amerikane të vijë në Shqipëri dhe është normale kjo, që u shoqërua me manifestime festive, sikundër dhe u përcollon ato mesazhe më së shumti gjeopolitike dhe gjeostrategjike dhe pak sa të nën kuptuarat të karakterit politike. Po, duke qëndruar te Kosova, do të ndalesha tek një insert i shkurtër për të folur pak më pas, kemi Ramën. Është mirë që asnjëherë shqiptarët, kudo ku janë, duke filluar nga shqiptarët në Kosovë, të mos e harrojnë se pa Shtetet Bashkuara nuk do të kishte një shtet të pavarur të Kosovës. Dhe pa diskutim që ne ndjehemi të keqardhur sa herë që shohim hapa mbrapa. Patyshim një vetëdijshëm edhe për faktin se në moment saktuar, si që ishte rasti i sulmit terrorist në Banjsk, Serbia, nuk është se endimon gjithmonë si duhet procesin, por ama në ratë parë Shqiptarët e Kosovës, dhe pastaj të gjithë nësë bashku duhet jemi të vetëdijshëm se është në interesin ton, është në interesin e Kosovës që të përparoj unilateralisht nëse është nevoja në realizimin e të gjitha atyre kërkesave që janë në tryezën e dialogut, të cilat nuk janë kërkesa shtrënguse, nuk janë asë kërkesa që Kosova të lëshoj 1 milimetër nga digniteti, sovraniteti dhe ardhmëria e vetë. Pra, drejti ku ishte me tonë të ashpër andaj qeverisë së Kurtit, sepse tha jemi të keq ardhur, më pas gjatë konferences ka thënë edhe që qeveria e Kosovës duhet të marri çdo, nuk duhet bëj asnjë hap pa koordinimin e Shteteve të Bashkuara, mbase mund të fitohen vota ka thënë sot, por sot ka thënë nuk mund të vendoset e ardhmja. Pra, në një farë mënyrë e ka vendosur Kurtin e ka marrë me shpatulla pas murit, jo, i themi ne, që e bëre këtë gjë për të fituar vota, por Kosova është më shumë shiko, se sa ti. Dane, edhe deklaratat që i bën Rama i bën edhe për të bërë një PR të vetes, sepse tregon në një farë mënyrë edhe krizën e marrëdhënies që ka me zotin Kurti, sikundër edhe me një lloj misioni të pa deklaruar ti apo që i ngarkuar me një çështje paternaliste që ka për çështjet e Ballkanit, duke ditë situatën stabile që ka Shqipëria për sa i përket çështjeve të sigurisë, stabilitetit, dhe kjo ka qenë arsyeja që ndihet si i përkthyer në këtë vizitë dhe me mesazhet që përcjell, ndërkohë që është në atë krizën e po themi e misionit të tij, kuptimin e dështimit projektit parë që Open Balkan, ku e abandonoi zoti Kurti, ndërkohë që Vučić për shembull kur tha që ne e dimë që Serbia nuk po e ndihmon shumë, ndërkohë që sulmi në Banjsk është po, është shumë i kujdesshëm në gjuhën diplomatike që përdor, ndërkohë që godet Kurtin në thelbin e vet. Po, nga ana tjetër e zbutonet me Vučić duke përmend Banjskën apo incidentet e tjera dhe shkon deri atje për një çështje edhe unilaterale të zgjidhjes çështjes, do të thotë që zoti Kurti pranohet edhe një zgjidhje unilaterale në kuptimin që vendimarrjet që kërkohet për sa i përket krizës dhe problemit të marrëdhënieve me Serbin, ku Kosova duhet gjithmonë të konsultohet me alatet strategjik, gjë e cila edhe Kurti vetë nuk e ka mohuar për hir të vërtetës, pavarësisht po themi ndonë incidente po ne apo mos pajtimeve për qëndrimit që janë marrë, ku së fundi ishte ajo që lidhesh me dinarin. Me dinarin, po për këtë e kishte. Për hir të vërtetës ai referohet dhe ka një bazueshmëri ligjore dhe kushtetuese për sa i përket vendimarrjes që merret për politikën e pavarë të asaj monetare të një vendi, që e ka është atribut i Bankës Qendrore dhe vetë, po themi, i një shteti sovran, ndërkohë që nga ana tjetër janë faktorë ndërkombëtar, qofsh BE-ja, po edhe BE-ja kërkojnë, po themi, një maturitet të qëndrimit dhe kërkojnë një pezullim të zbatimit të këti vendimare, kuptohet lidhë kjo edhe me dinamikat e marrëdhënieve me situatën. Dhe kjo është, po themi, ajo që është qëndrimi që i manë Rama, duke i bërë kashillëk edhe SBE-s dhe vetë prendimit, duke i adresu dhe shigjetu dhe Kurtin këtë ditim,
për mungesë konsultimi, ndërkohë që i Kurti na është ndërtimin e tij, po themi politike, bon. Ligjore, kushtetuese, për të ndërmarrë këtë mandat, ndërkohë që edhe reflekton, se koha bon. Ka treguar që është edhe tërheq për përballë presionit edhe ndërkombëtar. Do të kalim tani tek një material i shkurtër, sepse sigurisht u pyet për sa i përket takimeve që mund të kishte me një nga përfaqësuesit e opozitës dhe ja si është përgjigjur Blinken. Shumë në fakt, unë kam pasur një mundësi që të takohesha me njësër njerëzish dhe grupesh të ndryshme përveç kryeministrit, ministrit të punëve të jashtme dhe gjithashtu antarëve të kabinetit qeveritar. Gjithashtu kam pasur mundësi që të takohem me disa prej personaliteteve kyç të reformës së drejtësisë dhe gjithashtu kam pasur mundësi të takohem edhe me një grup të jashtëzakonshëm të rinj, të cilët janë të angazhuar në programet tona të shkëmbimit dhe kur të kthehem në fakt nga darka e cila në fakt detyrohem, në fakt do të kem mundësi që të takohem me një segment tjetër të shoqërisë shqiptare dhe të gjithë aktorët e ndryshëm, por mendoj që kam marrë mjaftueshëm nga kjo ditë dhe edhe këtë e kam bërë me shumë kënaqësi. Kam marrë mjaftueshëm nga kjo ditë, thotë, kur të kthehem nga darka, por harron në fakt që në fillim Rama e ka nisur konferencën duke thënë nuk e pranoi darkën ton, pranoi ushqimin e tmerrshëm gjerman, megjithatë ne e bëm darkën gati. Pra, realisht për tek saj, gjërat pa thënë që në gjuhën diplomatike, a mund të marrim një mesazh fakti që nuk takoi le të themi përfaqësues të grupit të Bashës ku është PD-ja zyrtare me vul, a mund tani që ta interpretojmë është momenti që ndoshta po reflekton dhe Amerika në vendimet e saj kundrejt opozitës në Shqipëri. Edhe ashtu do të lexu për të tregu për dhënë ato mesazhe që ne në këtë situatë po themi jo stabile apo të po presim ndoshta se si do të jetë opozitës në një farë mënyrë delegjitimoj grupimin e Bashës, po edhe gjithë atyre grupime potenciale që flasin në emër të Amerikës apo si zëdhënës politikës amerikane nismave që merren, që nuk u takuan, por ndërkohë që edhe mesazhi që i dha edhe vetë Ramës ku për kundër ftesës për darkë dhe në darkë nuk u organizu, nuk u bë, dhe të që unë nuk vuj të shtrohëm në një vend i cili nuk ka atë kohezionin e brendshëm, sepse ai ka ardhë dhe ka aleancë me popullin shqiptar dhe jo me lidet politike. Dhe tani ai i dha një mbështetje Shqipërisë dhe i dha mbështetje Ramës dhe ku lejoi mbështetja. Lidhjet tona do të jenë më të fuqishme se ç'janë, e para dhe e dyta, të dy ju drejtuan njëri tjetrit, njëri toni, tjetri Edi. Pra me një ton shumë miqësor të krijuan ato iden brenda mesazheve që përcjellin, janë të nuanca dhe lojë diplomatike që përdoren gjuhën e komunikimit, sepse ishte po, personi edhe afërsit midis kontakti po në farë mënyrë u dëshmua fjalë u pa një lloj kimie, por Amerika nuk krijon marrëdhënie personale me lider të cilët shkojnë e vinë, sepse ai u referua edhe Bakerit, cilët i tha që ne kemi një aleancë me popullin shqiptar, dhe kjo aleancë do të vazhdojë edhe në 100 vjet tjera, tha zonja Hillary Clinton, ndërkohë që edhe zoti Blinken e konfirmoi vazhdimsinë e këtij lloj partneriteti të fortë dhe të sinqertë dhe të vërtetë që ka SBA-ja me popullin shqiptar, dhe kjo ishte mesazhi kryesor, thellimi i këtij bashkëpunimi dhe forcimit, pavarësisht se kush është sot në krye të qeverisë dhe në krye të forcave politike. Por mendoj që gjitha mesazhet që i dhan politike që ishin përgjithshme, më së shumti vizita ishte karakterit gjeopolitik, gjeostrategjik. Çfarë ndodhte nëse Blinken do të takonte përfaqësues të opozitës, flas nga Basha ose nga grupimi tjetër Berisha? Po ishte normal, që disa ditë më parë kanë qenë në Departamentin e Shtetit Amerikan dhe kishte përfaqësues ishte zoti Bardhi, pra. Po do të thotë. Ne një herë erdhi lëvizja e radhës, po do ta diskutojmë këtë pjesë, është një aktualitet i ditës sot. Shiko, kjo mungesa e takimit me përfaqësues të opozitës apo heshtja lënë tregoj që nuk do të përfshihet në realitetin e ri politik krijuar brenda radhës opozitës, ku vetë Amerika e shef se ky realitet më shumë është i rreshtuar në grupin e rithëmëlimit, por për shkak të atij lloj konflikti, po themi interesi që ka dhënë Departamenti i Shtetit në vendimin që ka marrë zoti Blinken për Berishën, duke qenë se shumica e demokratëve opozita është e përfaqësuar nga këtë rreshtim, nuk u bë ai takim, por ndërkohë që i dha dhe sinjale të tjera grupimit qoftë Bashës po edhe të tjerëve,
spin-off që tentojnë që të marrin produganizëm në emër të amerikanizmit, nuk u bë takimi i lidhur me to, po më së shumti ishte fokusuar në takimin me të rit, që armia e Shqipërisë është rinia, është arsimi, sekunda edhe përmbysja e gjithë miteve të pushtetit, sepse edhe simbolika e vendit zgjedhur që ishte piramida është transformuar fal investimit amerikan dhe mendjes që ka Amerika. Ishte muzeu i diktatorit. Dhe ndërkohë që i u dhanë edhe sinjale asaj që pavarësisht që ne takojmë kriministin, kreun e qeverisë, ndërkohë që investimi jonë është të organet e drejtësisë, e organeve të spakut, të cilët ne konsiderojmë. Dhe duke qëndruar tek reforma në drejtësi, sigurisht ai ka folur edhe këtë, për këtë pjesë, madje ka zhvilluar dhe një takim, madje sot ambasada amerikane ka nxjerrë dhe një status për reformën në drejtësi, duke e vënë theksin shumë fuqishëm aty, por ndjekim Blinken fillimisht. Zotë kryeministri dhe unë kemi diskutuar gjithashtu se si të vazhdojmë të bëjmë institucionet demokratike të Shqipërisë më llogaridhënëse ndaj qytetarëve shqiptar, sepse reforma në drejtësi në Shqipëri nuk ka qenë e thjeshtë e shpejtë, por gjithashtu ne kemi filluar të shikojmë rezultate sikurse diskutuan dhe me kryeministrin. Gjithashtu sot kam pasur mundësi të takohem edhe me prokurorët dhe me gjyqtarët, të cilët janë duke drejtuar në fakt reforma kryesore. Dhe është e rëndësishme të kuptojmë që anëtarët të krimit të organizuar janë duke përfunduar në procese gjyqësore dhe ky është një proces dhe është rëndësishme që vazhdon të bëhet përpara. Ne do të vazhdojmë ta ndihmojmë, ta mbështesim Shqipërinë në këto hapa të rëndësishëm përpara, të cilët janë të rëndësishme në antarësimin në BE dhe gjithashtu është ajo që populli i Shqipërisë meriton. Jemi rikthyer pra. Statusin na i dha regjia edhe më herët, le ta kemi dhe një moment statusin dhe ja prapujemi. Këtë vështrimi kjo, vlerësimi dhe ajo që SBA-ja dhe Departamenti i Shtetit e Shef Rama dhe Qeverinë Shqiptare si partner strategjik dhe përfaqësuesi i këtij partneriteti dashkë kryeministri në radhën konkret dhe ai etiketon apo e vlerëson edhe me lloje me fjalë të cilët u përmendën, ndërkohë nga ana tjetër jep edhe sinjalet për sa i përket shqetësimit të Departamentit Shtetit ku e cila është parapri edhe me raportet përkatëse për Shqipërinë, sepse informacionet që vijnë për Shqipërinë nuk janë thjesht ato që cilët citohen nga përfaqësuesi i Departamentit Shtetit, por edhe nga agjencitë e tjera lispatuese, të cilët kanë marrë dhëna, kanë përpunuar dhe kanë dalë me të rezultat që për krimin organizuar, korrupsionin, problemet me shtetin ligjor, demokracinë, me sistemin e drejtësisë të si dhe gjithë fokusi vëmendit në planin e brendshëm jepet të llogaridhënia dhe si tillë ai i garanton popullin shqiptar që ne do ta mbështesim në hapat e veta në reformën drejtësi për procesin e integrimit dhe investimi dhe vëmendja kryesore është tek ky sistem i drejtësisë të reforma dhe pikërisht të dha të mesazhe përmes takimi simbolike dhe të shkurtra edhe përfaqësuesit të sistemit të drejtësisë për të thënë atyre që pas jush jemi ne dhe si tillë ju do të avanconi, do të punoni për të mirën e Shqipërisë dhe të popullit shqiptar dhe këto ishin mesazhet politike të përgjithshme. Këto ishin mesazhe për pjesën e politikës së brendshme shqiptare. Megjithatë, ndërkohë që u dhanë edhe propozitën në heshtje, por edhe për sistemin e drejtësisë, i cili dhe për tek saj për ta përmbyllur, le të themi, dhe pastaj të kalojmë pak tek mesazhet që dha në lidhje me rrezikun e Rusisë në Ballkan dhe në lidhje me lindjen e mesme. Blinken tha se është trefishuar investimi amerikan në Shqipëri, dhe se pritet që të ketë investime të reja dhe këto përkthehen në para realisht janë në dobi të ekonomisë së vendit tonë dhe hapja në Kuçov e një tjetër pike të NATO-s. Pra të thamë edhe ju që kryetarisht ishte një vizitë gjeopolitike lidhur me sfidat e sigurisë të rajonit dhe ato të konflikteve anë mbanë qoftë në lindje me mesme apo dhe Rusinë, ku prioritetet e kësaj politike të jashtme të mbrojtjes dhe sigurisë lidheshin pikërisht me ato prioritetet e NATO-s, hapin e inaugurimin e bazës së NATO-s në Kosovë, ku pritesh të vinte përfaqësuesi i danë i Ministrisë Mbrojtjes, ndërkohë që edhe u diskutua dhe për sa i përket një hapjes potencialet, një baze potenciale detare të NATO-s në Adriatik, cili është në proces diskutimi edhe me aleatët për të treguar që Shqipëria shifet si një zonë, më fjalë,
e sigur të partneritetit euroatlantik dhe për këtë merë përgzimet më matë mëdhaja populli shqiptar, po edhe qeverisja dhe në rrasin konkret edhe nuk u kursyet në këto etiketime edhe Zoti Rama pavarësisht preceptimit apo të që ne jemi mësuar të dëgjojmë edhe nga zërat ndryshëm lidhe me qeverisin. Duke qëndruar pikërisht tek rreziku në rajon, Blinken është pyetur për rrezikun rus dhe ne kemi një mini insert të shkurtër për të parë se çfarë paralajmëron në rajon. Diçka potenciale që jemi duke e marrë shumë seriozisht dhe presi do të kemi shumë për të thënë së shpejti, në të vërtetë shumë shpejt. Kështu që qëndroni gatishmëri për të dëgjuar më shumë për këtë dhe gjithashtu jemi duke diskutuar edhe me alatët edhe me partnerët për këtë çështje. Por, ja ku është gjëja më e rëndësishme ndër të tjerat, fokusi i presidentit Biden është siguria e Shteteve të Bashkuara dhe e popullit të Shteteve të Bashkuara. Dhe ndërsa i qasemi kësaj, në çdo çështje tjetër, kjo është e para dhe para si gjithash ajo që ai mendon dhe këtu qëndron fokusi i tij. Pra, le të themi nuk tha asgjë konkrete, por tha se duhet të qëndronin në gatishmëri. Pyetja ishte si e parashikoni rrezikun rus i cili po shtohet në rajon dhe flasim në Ballkanin Perëndimor. Nuk ka se dha mesazhe drejt për drejtë në lidhje me dhe, po e latë nënkuptuar që edhe për atë jam këtu. Latë më kohë për atë jam këtu për të ditur sigurinë. Interesin e SBA-s, interesin e popullit dhe qytetarëve amerikan. Kjo është po themi mesazhe dhe kodi gjeopolitik edhe që është në thelbin edhe marrëdhënieve midis dy shteteve dhe në këtë lloj partneriteti të cilët ne na konvenon. Për hir vërtet interesat e kësaj fuqie globale si SBA-ja, ku ne jemi të bekuar në këtë lanc, të përkojnë me interesat e shtetit tonë, në interesin tonë kombëtar, qofshin të Shqipërisë, Kosovës, të popullsisë shqiptare, Malëzinë, Maqedoninë, sepse për hir vërtet ky realitet i botë anë ban botë shqiptare është edhe fal SBA-s, ne sot jemi dëshmitar të asaj që kemi përjetuar, fakti që një kryeminist në Malzi, një kryeminist në Maqedoninë e Veriut, një në Kosovë dhe gjithë kjo pjesë e Ballkanit ka një histori, po themi, qeverisje nga shqiptarët në katër shtete, dhe kjo është fal kujt, nuk janë bërë thjesht vetiu këto, dhe në kështu mënyrë spontane, po fal më shtetet që SBA-ja ka duke pasi si partner të kryesor të tyre, të interesat e tyre strategjike të këtë vendin Ballkanit dhe si e tillë nisur nga ky përkim interesash, kërkojnë që kjo aleancë këtë forcohet dhe ne kemi, jo të kemi protagonizmin vetjak apo protagonizmin vetë vendosës, kuptimin jo të keq fjalës, por që të shkojnë harmoni me fjalë edhe në sinkron edhe me gjithë qëndrimet dhe vendimet që merr edhe aleati jon strategjik për këtë pjesë të rajonit. Pra, Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ne nuk mund bëjmë oficerin apo generalin e një ushtrie pa qenë, duke qenë se perandoria më e madhe e botës është pas nesh dhe për krat nesh, dhe si ti ne do të luajmë një rolin e, po themi, e një të ushtarit moderuar që interesat e tyre kombëtare të përkojnë me interesat geostrategjike të Shtetit Amerikan dhe qytetarëve amerikanë, ëh. Patjetër. Do të kalojmë tani tek mesazhi që tha për lindjen e mesme, bëhet fjalë për një marrëveshje që është i bindur se do të arrihet. E ndjekim. Ndërsa i përket çështjes së pengjeve, si kurse jeni në djeni, ne kemi dhënë një propozim që e cila në fakt përmbledh atë që Katari, Egjipti dhe Shtetet Bashkuara kanë bërë që të punojnë me Izraelin. Dhe kjo është një propozim i cili është bërë bashkërisht dhe ja kemi dorëzuar. Dhe është gjithashtu në përgjigje të Hamasit një javë më parë. Dhe është diçka që ne besojmë, si kurse shpreha dhe atëherë që ka në fakt disa gjëra që ende nuk janë miratuar. Por gjithashtu ofron mundësinë që të punojmë drejt një marrëveshje. Tashmë jemi në një proces së bashku me partnerët tanë të Katarit, të Egjiptit dhe të Izraelit për të punuar për këtë dhe duke punuar në mënyrë shumë intensive së bashku bashkarisht me qëllimin që të mund të gjejmë një marrëveshje, një dakordsi dhe besoj që kjo është e mundur. Dhe besoj se kjo është e mundur, pra do të punojmë me Egjiptin, me Katarin, që të kenë një marrëveshje me Izraelin, po gjithmonë është edhe çështja e pengjeve që e ka cilësuar, që pa u zgjidhur ajo. Absolutisht, në konflikt që janë midis dy shtete, ka problematika nga më të dyshme, ku e fundit është kjo e pengjeve, por paralelja që mund të hiqet është edhe, po themi,
kriza e marrëdhënieve midis Kosovës dhe Serbisë për të treguar që zgjidhja e kësaj shkon përmes arritjes marrëveshjes apo ajo që ka sugjeruar që një negocim apo një konsultim i moderuar me fjalë dhe me bashkimin evropian. A do të arrihet kjo sipas mendimit tuaj? Absolutisht kjo mendoj që do të arrihet sepse gjithë shtetet edhe ndjenjen e mesme ato që janë afër konfliktit, duke përmend ato qoftë Katarin, Egjiptin, po edhe vetë Shëban është interesuar për një zgjidhje afatgjatë dhe propozimi i dhënë është që dy shtete, ekzistencën e dy shtete për një zgjidhje afatgjatë të këtij problemi, pavarësisht që nuk pajtohet Izraeli, ndërkohë që ne do të marrim këtë konflikt, do marrim anën e aleatit tonë më të madh dhe Izraelit në rastin konkret i cili e ka njohur për hir të vërtetës Kosovën, e ka njohur, ndërkohë që ato këndvështime të ndryshme për sa i përket konfliktit janë të tilla saqë kërkojnë një dhënie fund këtij luftës, ndërprerjen e luftës dhe po themi gjithë aspektet e krizës humanitare, të vrasjeve e tjerë, sepse lufta për vërtetësi ka është shoqëruar me shumë problematika dhe shqetësime edhe për sa i përket krimeve që mund të ketë ndodhë, të cilët janë objekti i zbatimit të ligjeve universale. Numërohen tashmë mijëra të vdekur. Qindra mijëra të vdekur për cilën janë ngritur edhe akuza në sa lidhet me krime lufte. Është paralajmëruar disa herë për krizën humanitare. Dhe si e tillë duhet absolutisht në këtë konflikt duhet një po themi një angazhim energjik i gjithë aktorëve të faktorëve të cilët kontribuojnë në dhënien fund të këtij konflikti dhe zgjidhja është ajo që një vend me dy shtete, një zgjidhje afatgjatë, në mënyrë që të paqëtoj këtë situatë. Në fakt, në fund të fjalimit të tij jemi të bindur tha që kjo marrëveshje do të arrihet, le të themi. Po absolutisht, marrëveshja do të kundërshtet sepse vetë ciklit e konflikteve janë të tilla saqë përkundër luftës apo për periudhën tranzitore që është do të shkojë deri në zgjidhje konflikti, arritjes marrëveshjes, rrim stabilitetit, të rindërtimit dhe kështu përmes ky proces ka lënë përmes këtyre cikleve dhe etapave të cilët janë të njohura edhe në historinë e krizave lufta edhe në këtë rajon, por nuk është përfundimtar dhe ajo që zgjidhet. Do të shohim se si do të pozicionohet Hamasi, i cili është në ndikimin e Iranit, Kinës, Rusisë. Nuk është kaq kollaj që të arrihet kjo marrëveshje. Ato interferon dhe shpërthimi, shkaqet e shpërthimit të kësaj lufte nuk janë evidente dhe nuk dinë sot si ka shpërthyer, po do të lufta shpërtheu pasi Arabia Saudite ishte në prag të bashkëpunimit të një marrëveshje me Izraelin. Autor të ndryshë Stoltenberg thotë arsyet e shpërthimit në luftën nuk evidentohen dhe zbardhen në momentin e shpërthimit të saj dhe në librin e tij nuk kemi në momentin e shpërthimit të saj. Komet shkojnë në luftë, janë qindra me një karakter religjioz, karakterit ekonomik, karakterit politik, karakterit nga më të ndryshme. Ju besoni se kjo është një luftë ekonomike apo politike? Gjeopolitike? Ka gjithë element, ka sa politike, sa energjetike, sa territoriale, se janë të ndërlidhura, sa absolutisht, geostrategjike, dhe ku kanë interferuar dhe interesat e aktorëve dhe faktorëve për te asaj zone, në mënyrë që të shpërngulet, relativizohet dhe vendja nga vata të tjera të konfliktit si në Ukrainë dhe Rusi, dhe si ti nuk është rastishëm për të thënë që pse shpërtheu pikërisht në pikun e konfliktit të luftës dhe Ukrainës dhe Rusisë, dhe tashmë kemi një shpërqendrim vëmendje dhe sot ndihet më komode dhe më e fortë, po themi, Rusia në raportet që ka, qoftë me perëndimin, por edhe në atë që shohim të atë në luftimeve në këtë konflikt, kur nuk ndihet shumë e kërcënuar, pavarësisht faktit që Ukraina po mbështetet nga perëndimi dhe sfundi edhe nga fjalë vota që mori në Senatin Amerikan për një ndihmë shtesë për ushtrinë e Ukrainës. Dhe Shqipëria ishte një ndër 10 kontributorët më të mëdhenj për Ukrainën kur shpreh Blinken në këtë konferencë. Shqetësimi i institucioneve të sigurisë të SHBAS janë tilla sa që Rusia po bën edhe kërcënim për një, po themi, arsenal bërthamor të cilit mund ta prodhoj edhe në anijet kozmike apo në vendet me fjalë të cilit kanë pasiguri, jep pasiguri në lidhje me të armën e botës. Dhe si i tillë është një shqetësim real edhe një kërcënim edhe për paqen dhe sigurinë globale. Kjo për të thënë që gjithë këto konflikte përfshi edhe të asaj linjën e mesme kërkojnë një
një bashkërendim. Një bashkërendim dhe duket sikur fuqit po pozicionohen me aleatët, me partnerët, me edhe balanca e fuqisë tashmë nuk është unilaterale, po kemi një botë multilaterale ku edhe këtë pjesë Ballkanit siç është ku qiçemi ne, duke qenë se jemi aleat strategjik i Amerikës dhe gjithë fokusi i vëmendjes e Amerikës është pikërisht te Shqipëria dhe për cilën ne jemi bekuar është pikërisht nga fakti që një kërcënimi apo sfidat që mund të vinë nga Kina dhe nga Rusia ku Serbia është aleat i këtyre dy fuqive. Dhe ndërkohë faktori serb po riaktivizohet edhe në Ballkan. Riaktivizohet. Do doja tani ta kaloja për ta mbyllur me një pyetje të shkurtër. Të gjithë ata që mendonin se Shebaja po i përgatiste gropën Ramës me këtë konferencë, le të themi që Rama shiko, u cilësua si një lider që e ka bërë shumë mirë punën e tij dhe mund të shifet në shumë marrëdhënie do të fuqizojnë akoma edhe më tepër apo për momentin. Kjo është një vizitë e cila don duke qenë edhe në krye të Departamentit të Shtetit zoti Blinken ishte detyrueshme për ta bërë në një vend për të themi që as aleatis strategjik dhe ka një partneritet të konsoliduar me Shqipërinë dhe përkundër mandatet e tij qeverisës një vizitë të tillë ishte normale për ta bërë pavarësisht atyre mesazheve të cilat nuk u dhan shumë të veçanta dhe drejt për drejt apo ishin të përgjithshme ku Rama e shfrytëzon për PR-in e vet ku në qoftë ndaj opozitës për t'i thënë që gjithë akuzat e ngritur ndaj meje për Megonigal apo për rastin Ameta e tjerë kështu me radhë amortizohen, relativizohen se ja ku i ka mund mbështetjen dhe nuk ka asnjë dilemë lidhur me këtë, ndërkohë që i jep edhe një sinjal edhe një diçka edhe kundërshtarëve të vet me në radhëve të saj, grupit të cilët potencialisht mund ngrihen apo të bëjnë, po themi, kryengritje ndaj tij, ndaj Ramës, ardian, në një situatë, në kuptimin metaforik fjalës. E dëgjove Dëshmin Ahmetaj, e pesë si rrinin Ramës. Jo, shiko, unë po tham potencialisht, nuk thash unë që është një realitet, por gjithë ato të cilët presin momentin e Ramës. Një realitet që për momentin nuk duket fare, nuk ka as shkëndija. Jo në atë sens, por për të thënë që për kundër një pasigurie që mund të ketë Rama në qeverisë, sepse janë edhe të ndërkombëtarë që ta japin sinjalet. Rama e ka të gjithë ushtarë të bindur aty brenda. Megjithatë, që i jep edhe këtë sinjal, sepse edhe ai brenda radhës ka pa deklaruar kundërshtar, sepse ka të pakënaqur që vinë si rrëdhoi edhe mos promovimit apo zgoditjes nga strukturat e drejtësisë se nuk janë pak, të paktë, dhe kjo shton rradhën e pakënaqësisë në radhë e grupimit të tij, të cilët mund të mobilizohen dhe ta kundërshtojnë. Dhe për këtë ai është dhënë sinjal që un jam po themi për krah të aleatët më mbështesin, por ne nuk do ta lexojmë kështu dhe vetëm për ato me lidhur me mesazhet e ditë për ditë që tham, por momentin le të themi që ajo që mund të thotë se Rama i ka bërë shumë mirë detyrat e politikës jashtme në partneritet me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Për te perdes diplomatike apo pasaj që duket në mënyrë publike, të pathanat e këtij takimi nuk kanë dalë ende dhe ne ndryshojmë lidhje me ecurin dhe ato që do të rezultojnë postum, se çfarë mesazhi kanë. Por deklaratat publike kanë një peshë dhe më beso, numri 2 i Amerikës nuk mund të fliste dot ndryshe nëse do të mendonte ndryshe. Zoti Blinken ka thënë politikën e jashtë që ka ndikur Rama në pushtet. Takimi pavarësisht se ardhja e tij ishte një ditore, më së shumti u fokusuan në takimet karakterit për çështjet e sigurisë së gjeopolitikës, gjeostrategjisë, u fokusua tek armia, tek simbolika e pushtetit që është piramida e transformuar dhe si e tillë, këto ishte një mesazh i tërthort për të thënë që ne zhbëm çdo lloj miti pushtetit pavarësisht se kush është aty dhe gjithë fokusi vëmendja është te arsimi, te mirëkuptimi, bashkëndimi, don arsimimi dhe aspektet tjera ekonomisë dhe armia dhe rinia. Ndërkohë që sistemi i drejtësisë mbështetet në strukturat e spakut dhe nga ana tjetër për çështjet e sigurisë takimi që u shoqërua me presidentin e Republikës si po themi komandant i forcat armatosa dhe u përcolën ato mesazhe për çështjet e partneritetit strategjik marrëdhënie qoftë me NATO-n po edhe me Bashkimin Evropian për çështjen e integrimit. Ndërkohë që për te një partner i jashtëzakonshëm i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, kështu e ka nisur Blinken. Po kështu shikon, dëgjoj, ne nuk duhet të ashtu nisemi nga themi etiketimin, sepse këto rëndom janë përdorë në gjithë historinë e marrëdhënieve midis Shërbas dhe Shqipërisë, ku gjithë kryeministrat
e kohës në vide, që nga Zoti Meta, po dhe nga Zoti Berisha janë cilësusit e tilë nga sekretar shtetit të ardhë. Madeleine Albright e cilësoj Metën si si burë shtetit, po ashtu edhe Zoti Berisha më pasë, dhe në ndërko që koha të regoj që këto ishin deklarata që lideshin... Po pra, ne po flasim, për këtë moment, Shëbas i duket ndoshta... Po jo, për Shëbas, Shëbaja referohet të dokumenta dhe informacionit që përcillet përmes raporteve të saj si Departamenti Shtetit, Adrian, duhet të kuptojmë diçka që në interesin e tyre është që Shqipëria në politikën e saj të jashtme dhe në partnerë me strategjinë e Amerikës. Nuk kanë ardhur ata këtu tani të vendosin tek ne standardet ekonomike. Atë duhet ta bëj të zgjedhurit tani. Prandaj duhet votojmë dhe duhet të dimë të zgjedhim. Po rekomandimet i japin ato dhe mesazhe për cilë për rritjen e po themi e përgjithshmërisë së qeverisë, se është pikërisht kjo është thelbi i asaj. Ja pra e dhan një mesazh për opozitën, nuk takuan asnjë palë. Po edhe qeverisë në pas rritjen e përgjithshmërisë dhe përgjithshmëri për qeverisjen e vendit për sa i përket qeverisës, pushtetit, ndërkohë që po, megjithatë do doja të ndalesha tani pak tek aktualiteti fundit, le të themi, është janë mbledhur të gjitha partitë opozitare, vetëm përfaqësues nga Basha nuk kanë qenë, është krijuar tashmë një tryezë për Bashkët, një konfederat opozitare, le të themi, e duket se po vjen një vullnet i mirë për të mbledhur opozitën së Bashku. Ndoshta edhe takimi në Departamentin e Shtetit Amerikan, le të themi deri diku ka qenë një indicie. Shiko, kur themi kur ardhja e Blinken në Shqipëri u përcollon këto mesazhe të cilu u bën publike, po për te saj janë edhe ato të pathana ti takimit. Jo, po flas për takimin që pati Bardhi. Jo, mund të ketë thënë edhe takim, po absolutisht, mund të ketë përcjellë edhe mesazhe për qendrimin e raportit mes opozitës dhe të tjera, të cilat ai vetë zoti Blinken i tha që do të në ditët të vijim do të kemi edhe të tjera që kanë të bëjnë me çështjet e sigurisë, ndërkohë që për sa i përket aktualitetit politik brenda nesh është një zhvillim pozitiv, ku gjithë do më lejoni që të ndjekim një material, të ndjekim dhe shikuesi, edhe ju, edhe rikthehemi për ta diskutuar. Partitë e opozitës këtë të premte janë mbledhur në një takim me qëllim krijimin e një federate të opozitës së bashkuar. Në takim marrin pjesë rithemelimi, Balli Kombëtar, Partia e Bashkimit Liberal Demokrat, Partia Demokristiane dhe disa partitë të tjera. I pari që mori fjalën në mbledhjen e partive politike opozitare ishte kreu i Partisë Republikane Fatmir Mediu. Ai tha se qëllimi është që opozita të ngrihet mbi interesat e saj dhe debatet politike. Mungesën e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme për shkak përdorimit të shtetit për interesa politike, përdorimin e grupeve kriminale për blerjen e votave dhe intimidimin e votuesve, duke qenë ndërgjeshëm mbi nevojën për rikthimin e pluralizmit dhe demokracisë funksionale, krijimin e shpresës së besimit të qytetarëve dhe nevojën që opozita të ngrihet në përgjegjësitë e saj për të mbrojtur dhe përfaqësuar interesat e shqiptarëve përmes një politike që tejkalon debatin rreth individëve dhe liderëve politik, por që bashkohet rreth ideve me interes kombëtar, mundësinë e integrimit evropian dhe një demokraci institucionale. Kreu i grupit parlamentar të PD-s, Kazmend Bardhi, ka folur për mediat pas përfundimit të mbledhjes së partive të opozitës për krijimin e konfederatës. Bardhi tha se përçarja e opozitës ka qenë dhurata më e mirë për Ramën dhe se janë bërë bashkë për të mundur regjimin e kryeministrit siç ai e cilson. Besoj, nuk është çështje kohe, është çështje mesazheve që ka dashur t'japi sekretari amerikan i shtetit dhe në varësi të mesazheve dhe tematikave të diskutimit është ndërtuar edhe agenda. Nuk shikoj asnjë shqetësim në këtë drejtim. E rëndësishme për opozitën është ruajtja absolutisht e paprekur e aleancës strategjike me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me partnerët e tjerë strategjik. Pra, nuk shikon në i shqetsim, zotin Bardhi, me gjitha të... Shqetsim është në kuptimin, po themi, imazhit politik dhe publik, sepse edhe partit politike, si do qofshin ato, majtas, djathas, apo të prapëlqyrë, janë në institucionet të sigurisë kombëtare, dhe si tjilë, duke qenë se tematika dhe fokusi i gjithë takimit në agendës të takimit të zotit Blinken ishte karakteri geopolitik, geostrategjik në thelbin e cilës janë çështjet e sigurisë. Normalisht
ky takim duhet ishte bër, pavarësisht faktit se kush është në krye të opozitës apo por, se jo si është. Po, jo pa qëllim nuk e ka bër zoti Blinken nuk e ka bër, plus sepse nuk ka dashur përzihet në realitet. Se u diskutua gjatë edhe dje në media, pse nuk erdhi në parlament, duhet vinte në parlament. Qoftë edhe parlamenti, por, sepse edhe parlamenti don rast organ kushtetues ku në prioritetet e veta është edhe gjithë vendimarrjet që lidhen me detimet kryesore të një qeverisje që kanë bënë edhe çështë sigurisë. Po tani nuk do gjendej sekretari i Shtetit Amerikan përballë jo, po në praktikën protokollare të takimit në parlamentin shqiptar dhe të bënte rolin e ndarjes, sepse kishte ardhur me një etiketim të qartë ai. Nuk do për të përzihesh në politikën e brendshme, edhe për shkak të marrëdhënies, po themi të konfliktit interesi që do shmuar lidhje me vendimarrjen e tij, pavarësisht. Por danë ardhja e zotit Blinken nuk është një ardhje personale, pavarësisht se mund të ndëmetohet që është për t'i bërë elogje apo për të përkrah kryeministin Rama, po ishi për ato interesat që dhanë mbrojtjen e interesave të shtetit amerikan dhe të rajonit, pra po rikoordinohet rajoni. Megjithatë, opozita sot, mund të dalim pak te Konfederata e opozitës. Vim me një organizim të ri. Absolutisht është njerësi dhe diçka është i paraprim, po themi, e takimet më parshme që kanë bërë grupe brenda opozitës të faktorëve të parlamentar, të cilët i kanë paraprirë këtë procesi dhe është gjë e mirë që ka ardhur në këtë moment dhe shfrytëzohet pikërisht simbolika e 20 shkurtit që ka të bëjë me rrëzimin e simbolit të komunizmit të monumentit diktatorit, kur kreu i opozitës zoti Berisha në daljet e tij publike dhe artikulimit që i bën nga dritarja e ka dhe Partia Demokratike e ka lançuar këtë po themi protest masive duke ftuar gjithë shqiptarët për një masë. Më bëri përshtypje një moment sa një moment ka... po pra, lutem Ardian. Më bëri përshtypje sepse Bardhi u pyet një moment, po Basha ishte ftuar dhe ai tha janë të ftuar të gjithë ata që duan të bëjnë opozit me Ramën. Ndërkohë që më herët, po pra, ndërkohë më herët as nuk donin që të uleshin me Bashën e të cilësuar si një tradhtar. Shiko, retorikën e përdor gjithë përfaqësuesit të opozitës, ato që rështon në grupit të rrëthiminimit e përjashtojnë mundësinë e bashkëpunimit të jo, në fakt, Bashën, nuk e përjashtoi Bardhi. Jo, me Bashën, po duke e lënë nënkuptuar me fjalë opozitarizmin e zotit Bashës, prikërisht për atë sjelljen e tij politike përgjatë kësaj periudhe, dhe paktën në retorikën e deklaruar, atë të bërë publike dhe të në, që preashtohet bashkëpunimi me Zotin Bashën, po gjithashtu me gjithë aktorët dhe faktorët e tjerë. Ardian, sot tha që është e hapur dera për të gjithë ata që duan të bëjnë opozit me Ramën. Aji e pozicionon në Zotin Bashën në një aliancë, po themi fluide, po flirtim. Po pse mos ta quajmë si një ftesë për shembull? Po ftesa është hapur, po të dy palët duke pranuar njëri tjetrin për hir të vërtetës, për hir të vërtetës, sepse parë ne kemi edhe objektiv, kemi paksa dhe të ashtu të drejt për drejt në lidhje dhe me një analizë që mund të bëhet situatës brenda opozitës, ku më së shumti gjithë këto përpjekje bëhen për faktorizim, për të krijimin e identitetit mirë, okay, të brenda opozitës. Mirë, okay, atëherë për të Bashës dhe Berishës do të funksionojë kjo konfederatë opozitare si e shihni? Shiko, fakti që shumica e përfaqësuesve të opozitarë, të opozitarëve të forcave politike opozitare, çoport atyre parlamentarë, po jo parlamentarë, të cilët janë dakordzuar me këtë rrështim, kanë qenë të pranishëm dhe janë shprehur për, po themi, për bashkëpunim për sa i përket sfidat të opozitës, për ato probleme që shqetësojnë qoftë me zgjedhjet, për sistemin elektoral, të manipulimit të votave, po edhe gjithë shka që lidhet me pluralizmin, me demokracinë funksionale, me parlamentarizmin, të cilet janë dakordzuar rreth këtyre pikave dhe për ndryshimin e këtij sistemi. Dhe ka çka i bashkon këto faktor politik, të cilet ndërkohë që kanë apeluar për një pjesëmarrje masive të gjithë popullit shqiptar, majtas dhe djathtas për të qenë në me datën 20 shkurt në protestën e lajmëruar, që ka të bëjë me simbolikën e asaj dite 20 shkurtit për përzimin e simboleve dhe miteve të pushtetit dhe të autokracisë. Dhe po themi edhe mesazhet përkojnë, qoftë nga opozita apo edhe ajo që ka të bëjë me mbledhjen dhe tubimin që bëri zoti Blinken pikërisht nga një godinë që ishte personifikimi i abuzitetit dhe i arbitritetit në ushtrimin e pushtetit nga diktatura, të cilë u transformu falë kujt, kontributit të SBA-s.
Sepse sot për hir vërtetë nuk ka se kemi një investim amerikan në aspektin ekonomik, pavarësisht faktit që zoti Blinken u deklaroi që do kemi një trefishim, por kjo është për shkak të mungesës besimit, po absolutisht, për shkak të mungesës besimit të në gjithë sistemin, ëh, dhe pikërisht duke ditë shqetësimin dhe ka kap pikën në nevralgjike që është sistemi i drejtësisë, sepërmes saj transformohet gjithë sistemi i tërësi dhe besoj dhe do ngjallet edhe shpresa, do ngjallet shpresa pavarësisht skeptikëve. Dhe besoj që SBA-ja nuk ka leat individët dhe krerët e partive politike dhe qofshin pozitë dhe opozitë, por ka leat që ndjek strategjinë e tij. Ka leat të popullit shqiptar, janë të shohin interesin strategjik dhe gjeostrategjik dhe gjeopolitik të shtetit tyre dhe të mbrojtjen e interesave të popullit amerikan, ku për hir të vërtetës këto interesa përkojnë me interesat e popullit ton, interesat e shtetit dhe interesin ton nacional. Kur themi interesin nacional, për gjithë popullsisë mbarkombëtare, shqiptarëve anë mban, qoftë Malitzi, qofshin në Kosovë, qofshin Luginë e Preshevës, qofshin Maqedoninë, dhe kuptohet gjithandaj edhe në Shqipëri. Dhe si till kjo përkatësi dhe kjo kërkesë do të na bëjë që ne të ndriçojmë dhe dalim përtej, po themi, militantizmit partijak apo interesat ngushta forcave politike të cilët përfaqësohen dhe të shohim në aspektin makro, të shohim në aspektin makro ku shpresa dhe perspektiva e shqiptarëve është pikërisht në forcimin e këtyre marrëdhënieve, ka bazën në forcimin e këtyre marrëdhënieve dhe partneritetit strategjik, sikundër edhe në perspektivën e garantuar integruese të shqiptarëve në Bashkimin Evropian përkrah SBA-s dhe Adrian, unë të falenderoj shumë që ishe i pranishëm, folëm në fakt për një vizit, gjithmonë themi vizit historike, pa diskutim. Absolutisht, kjo është pranu në gjitha parë, dhe nga pozita dhe nga pozita është pranu si sëri, se e tjilë është. Është e tjilë. Sepse vjen numri 2 i shtetit më të fuqishëm në botës. Dhe të shohim se si do të ridimensionohet opozita, duket se një hap është bërë në këtë konfederat të rivitalizimit edhe të aksionit opozitar me takimet që bën në porrethe, por edhe këto takime dhe tubimet. Do shohim se si do të jetë riorganizimi i ri. Unë falenderoj shumë që ishe prisur. Falenderoj edhe unë nderuar për ftesën. Kënaqësi që të kisha. Miq të dashur, këtë aktualiteti erdhi fundi, unë i lë takimin e radhës nesër. Deri atëherë, miru takofshim.